Predikuesit, kapitulli 1. Fjalët e predikuesit, birit të Davidit, mbretit e Jeruzalemit. Kotësi e kotësive, thot predikuesi. Kotësi e kotësive, gjithçka është kotësi. Çfarë përfitimi ka njeriu nga gjithmundi i tij, kur mundohet në rrezet e diellit? Një brez shkon, një brez vjen, por to ka mbetet për jetë. Edhe dielli lindë pasaj përëndon, dhe shpetohet në drejtim të vendit nga del përsëri. Era fryn në drejtim të jugut, pasaj kthehet nga veriu. Kthej dhe rikthejet vazhdimisht dhe bën po ato rotullime. Gjithë lumend erdhen në det, por deti nuk mbushet kurrë. Nga vendi prej të cilit lumend vin, aty kthehen përsëri. Të gjërat kërkojnë mund, më tepër nga sa mund të thotë njeriu. Syri nuk ngopet kurrë duke parë, po kështu veshin nuk ngopet kurrë duke dëgjuar. Ajo që ka qenë është ajo që do të jetë. Ajo që është bërë është ajo që do të bëhet. Nuk ka asgjë të re në diell. A ka diçka për të cilën mund të thuhet? Shiko, kjo është e re. Kjo gjë ekzistonte që në shekujt që ne kanë pararendur. Nuk mbetet asnjë kujtim nga gjërat e kaluara, dhe kështu nuk do të mbetet asnjë kujtim nga gjërat që do të ndodhin, midis atyre që do të vinë më pas. Unë, predikuesi, kam qenë mbreti i Izraelit në Jeruzalem, dhe kam kërkuar me zemër të zbuloj dhe të jetoj me dituri çdo gjë që ndodh në qiell. Kjo është një punë e rëndë që Perëndia u ka dhënë bijve të njerëzve, që ata të lodhen. Unë i kam parë të gjërat që bëhen në diell. Dhe ja, të gjitha janë gjëra të kota dhe një kërkim për të kapur erën. Ajo që është e shtrembur nuk mund të drejtohet, dhe ajo që mungon nuk mund të numërohet. Unë kam folur me zemrën time, duke thënë: ja, kam fituar madhështi dhe dituri më të madhe se të gjithë ata që kanë mbretëruar para meje në Jeruzalem, dhe zemra ime ka pasur dituri dhe njohuri. Dhe ja kushtova zemrën time për të njohur diturinë si dhe njohjes së marrëdhënisë të budallëllokut. Dhe kuptova që edhe kjo është një kërkim për të kapur erën. Sepse aty ku ka shumë dituri, ka edhe shumë shqetësim, dhe kushton diturinë, shton dhëmbjen. Predikuesit, kapitulli 2. Unë thash në zemrën time: eja tani, dua të të vë në provë me gëzimin, dhe ti do të gëzosh ëndjen. Por ja, edhe kjo është kotësi. Për të qeshurit kam thënë: është një marrëzi, dhe për gëzimin, kujt i shërben? Kërkova në zemrën time si ta kënaqë trupin tim e verë, duke nxitur njëkohësisht zemrën time drejt diturisë dhe ti qepet marrëzisë, derisa të shoh cila është e mira që bitë njerëzve do të duhet të bënin në qell të ditët e jetës së tyre. Kështu krepa punime të mëdha për vete, ndërtova shtëpi, bolla breshta, bëra kopshe dhe pashe, duke mbjell dru frutor të çdo lloj. Ndërtova pellgje për ujin me të cilat të mund të ujis pyllin që të rriten drurët. Bleva shërbëtor dhe shërbëtore, dhe u bëra me shërbëtor që lindën në shtëpi. Pata pasuri të mëdha në kope me bakti të trash dhe të imët, më tepër se ata që kishin qenë para meje në Jeruzalem. Grumbullova për vete dhe argjend, ardhe pasuritë e mbretërve dhe të krahinave. Gjeta këngëtar dhe këngëtare, kënaqësi të bijve të njerëzve dhe vegla muzikore të çdo lloji. Kështu u bëra i madh dhe u begatova më tepër se ata që kishin qenë para meje në Jeruzalem. Edhe dituria më mbeti mua. Tërë ato që sytë e mi dëshironin, nuk u amohova atyre. Nuk i refuzova zemrës ime asnjë shef, sepse zemra ime kënaqe me çdo punë time. Dhe ky ka qenë shpërblimi për çdo punë të bërë nga unë. Pastaj u ktheva të shikoj tërë veprat që kishin bërë duart e mia dhe mundin tim për t'i kryer. Dhe ja, të gjitha ishin kotësi dhe një kërkim për të kapur erën. Nuk kishte asnjë përfitim në diell. Atëherë u ktheva të rram me mend diturinë, marrëzinë dhe budallëllokun. Çfarë do të bëjë njeriu që do ta zërë vendin e mbretit, në mos ato që është bërë? Pastaj kuptova që dituria ka një epërsim mbi budallëllokun, ashtu si drita ka një epërsim mbi errësirën. I urti ka sy në tokë, kurse budallaja ecën në errësirë. Por kuptova gjithashtu që të dyve u është rezervuar njëjti fat. Kështu thash në zemrën time: po ai fat që i takon budallajt, më takon edhe mua. Që përfitim ke se ke qenë më i urtë? Prandaj thash në zemrën time: edhe kjo është kotësi. Nuk mbetet në fakt asnjë kujtim të gjatë si njeriu të urtë ashtu edhe njeriu budalla, sepse në ditët e ardhshme gjithçka do të harrohet. Dhe ashtu si vdes budallaj, në të njëjtën mënyrë vdes i urti. Prandaj fillova të urrej jetën, sepse të gjitha ato që bën në diell më janë bërë të neveritshme, sepse të gjitha janë kotësi dhe një përpjekje për të kapur erën. Kështu kam urryer çdo mundim që kam kryer në diell, sepse duhet i lë të gjitha atij që do të vi pas meje. Dhe kush e di nëse do të jetë i urtë ose budalla? Sidoqoftë ai do të jetë zoti gjithë punës që kam kryer me mund dhe për të cilën kam përdorur diturinë në diell. Edhe kjo është kotësi. Kështu arrita të dëshpërohem në zemrën time për të gjithë mundin që kam bërë në diell. Sepse këtu ka një njerëz që ka punuar me dituri, me zjuarsi dhe me sukses, por që duhet t'ia lërë tashmimin e tij një tjetri, që nuk është munduar fare. Edhe kjo është një kotësi dhe një e keqe e madhe. Çfarë mbetet në të vërtetë njeriu për tërmundin e tij dhe për shqetësimin e zemrës së tij, me të cilën është munduar në diell? Tër ditët e tij nuk janë vetë dhëmbje dhe puna e tij është e rëndë. Zemra e tij nuk pushon as natën. Edhe kjo është kotësi. Por njeriu nuk ka gjë më të mirë se sa të hajë, të pijë dhe të gëzohet në mundin e tij. Por kam vënë re se edhe kjo vjen nga dora e Perëndisë. Kush mund të hajë ose të gëzohet më shumë se unë?
sepse Perëndia jep njeriu që i pëlqen dituri, njohje dhe gëzim. Por mëkatarit i ngarkon detyrën të mbledhë dhe të grumbulloj, për t'ia lënë pastaj të gjitha atij që pëlqen nga sytë e Perëndisë. Edhe kjo është kotësi dhe përpjekje për të kapur erën. Predikuesit, kapitulli 3. Çdo gjë ka stinën e vet, çdo situatë ka një kohë në qiell. Një kohë për të lindur dhe një kohë për të vdekur, një kohë për të mbjell dhe një kohë për të shkulur atë që është mbjell, një kohë për të vrarë dhe një kohë për të shëruar, një kohë për të shembur dhe një kohë për të ndërtuar, një kohë për të qartë dhe një kohë për të qeshur, një kohë për të mbajtur zi dhe një kohë për të hedhur valle, një kohë për të flakur kurrë dhe një kohë për të mbledhur gurët, një kohë për të përqafuar dhe një kohë për të mos përqafuar, një kohë për të kërkuar dhe një kohë për të humbur, një kohë për të ruajtur dhe një kohë për të hedhur tutje, një kohë për të grisur dhe një kohë për të qepur, një kohë për të eshtur dhe një kohë për të folur, një kohë për të dashuruar dhe një kohë për të urryer, një kohë për luftën dhe një kohë për paqen. Çfarë përfitimi ka ai që punon nga të gjitha gjërat për të cilat mundohet? Bashpunën që Perëndia u jep bijve të njerëzve me qëllim që të mundohen. Ai e ka bërë të bukur çdo gjë në kohën e vet. Ka vënë madje përjetësinë në zemrat e tyre, pa i dhënë mundësinë asnjë njeriu të zbulojë veprën që Perëndia ka bërë nga fillimi deri në fund. Kështu kuptova që nuk ka gjë më të mirë sesa të gëzohesh dhe të bësh të mirë sa je gjallë. Dhe që çdo njerëz që ha, pi dhe gëzon një qenie në gjithë mundin e tij, kjo është një dhuratë e Perëndisë. E kuptova që tërë ato që bën Perëndia janë për jetë. Nuk mund të shtosh dhe të heqësh asgjë. Dhe Perëndia vepron kështu me qëllim që njerëzit të kenë frikë prej tij. Ajo që është, ka qenë më parë. Dhe ajo që do të vi ka qenë më parë. Dhe Perëndia jeton atë që ka kaluar. Kam parë gjithashtu në diell që në vend të gjykimit kishte paullësi, që në vend të drejtësisë kishte paullësi. Kështu thash në zemrën time, Perëndia do të gjykojë të drejtin dhe të pabesin, sepse ka një kohë të caktuar për çdo gjë dhe për çdo vepër. Thash në zemrën time, për sa përket kushteve në të cilat ndodhen mbi të njerëzve, Perëndia i vënë në provë që ata vetë kuptojnë që janë si kafsh. Në fakt të gjitha ato që ndodhin mbi vetë njerëzve, ndodhin kafshëve. Të dy palëve ndodhen njëjta gjë. Ashtu si vdes njëri, kështu vdes tjetri. Po, të gjithë kanë pa të frymë, dhe njeriu nuk ka asnjë përsim mbi kafshën, sepse gjithçka është kotësi. Të gjithë shkojnë në po atë vend. Të gjithë vinë nga pluhuri dhe kthehen në pluhur. Kush e di nëse fryma e bijve të njerëzve ngjitet lartë dhe nëse fryma e kafshës zbret poshtë në tokë? Kështu e kuptova që nuk ka gjë më të mirë për njeriu sesa të gëzohet në punën e tij, sepse kjo është pjesa e tij. Kush do ta çojë në fakt të shohë atë që ka për të ndodhur pas tij? Predikuesit, kapitulli 4. Kështu u ktheva dhe mendova për gjithë shtypjen që ndodhi në diell. Dhe ja, lotët e të shtypurve, të cilët nuk kanë njerëj që t'i ngushëllojë. Nga ana e shtypësve të tyre ishte forca, por as ata nuk kanë njerëj që t'i ngushëllojë. Prandaj konsiderova të vdekurit, ata që tashmë kanë vdekur, më të lumtur se të gjallët që jetojnë ende. Por edhe më i lumtur se njëra dhe tjetra palë, është ai që nuk ka ekzistuar kurrë dhe ende nuk ka parë veprimet e këqija që kryen në diell. Pa gjithashtu, që çdo mund dhe çdo sukses në punë, gjallin smirë në njëri kundër tjetrit. Edhe kjo është kotësi dhe një përpjekje për të kapur erën. Budallaj rrin me duar të kryqëzuara dhe ha mishin e vet. Vlen më tepër një grusht me pushim sesa dy grushte me mundim, duke përpjekur të kapësh erën. Kam parë edhe një kotësi tjetër në diell. Dikush është krejt vetëm dhe nuk ka as birë as vëlla. Megjithatë mundi i tij nuk ka të sosur dhe sytë e tij nuk janë ngopur me pasuri. Por nuk e pyet veten, për kë po lodhem dhe lë veten pas një të mirë? Edhe kjo është kotësi dhe një mundim i rënd. Dy vlen më mirë se një i vetëm, sepse ka një shpërblim të mirë për mundin e tyre. Në fakt nëse rrëzohen, njëri ngre tjetrin. Por mirë ai që është vetëm dhe rrëzohet, sepse nuk ka njerëj që ta ngrejë. Kështu gjithashtu nëse dy veta flen bashkë, ata kanë mundësi të ngrohen. Por ai që është vetëm, si do t'ia bëjë të ngrohet? Në rast se dikush mund të mposhtë atë që është vetëm, dy veta mund t'i qëndrojnë. Një litar tresh nuk këputet aq shpejt. Është më mirë një njerëz i varfër dhe i urtë sesa një mbret plak dhe budalla, që nuk di më të pranojë qortime. Sepse njeriu ka dalë nga burgu për të mbretëruar, megjithëse kishte lindur i varfër në mbretërinë e tij. Një pashtër të gjallë që ecën në diell për të bashkuar me të riun, që shkon të zër vendin e tjetrit. Ishte i panumër gjithë populli, gjithata që kishin qenë para tyre. Megjithatë ata që do të vinë më pas nuk do të jenë të kënaqur prej tij. Edhe kjo është kotësi dhe një përpjekje për të kapur erën. Predikuesit, kapitulli 5. Ki kujdes hapat e tu ku shkon të shtëpia e Perëndisë. Afro për të dëgjuar në vend që të ofrosh flimin e budallëve, të cilët as nuk dinë që veprojnë keq. Mos u nxito me gojën tënde, dhe zemra jote të mos shpëtohet të thonë ndonjë fjalë përpara Perëndisë, sepse Perëndia është në qiell dhe ti mbi tokë. Prandaj fjalët e tua të jenë të pakta. Sepse nga punët e shumta vijnë ëndrat. Dhe nga fjalët e shumta zëri budallajt. Kur i ke bërë një zotim Perëndis, mos um kota plotësosh, sepse ai nuk kënaqet me budallënt. Plotëso zotimin që ke marrë. Më mirë të mos marrësh zotime sesa ti bësh dhe të mos i plotësosh.
Mos leu që goja jote ta çojë trupin tënd të mëkatoj dhe mos tuaj para lajmëtarit të Perëndisë. Ka qenë gabim. Pse Perëndia duhet të zemërohej me fjalët e tua dhe të shkatërronte veprën e duarve të tua? Sepse në ëndrat e shumta dhe në fjalët e shumta ka kotësi. Por ti, ki frikë nga Perëndia. Në rastin e provincës së shtypjen e të varfrit dhe shkeljen me dhuntës së drejtës dhe të drejtësisë, mos u habit nga kjo gjë. Sepse mbi një pushtet të lartë ndodhet një më i lartë dhe mbi ta disa pushtete ende më të larta. Toka ofron përfitime më të mëdha se çdo gjë tjetër dhe vetëm mbreti shërbehet nga fusha. Kush është i dhënë pas parasë, nuk ngopet kurrë me para, dhe kush dëshiron pasuri të nxjerr përfitim prej tyre. Edhe kjo është kotësi. Kur rritet pasuria, shton edhe ata që e përpin. Dhe çfarë përfitimi kanë prej saj pronarët, veç asaj që e shohin me sytë të tyre? I ëmbël është gjumi i punonjësit, qoftë edhe kur ha pak ose shumë. Por velitja të pasurit nuk e lë atë të flerë. Është një keqje tjetër e vajtueshme që kanë parë në diell. Pasuritë ruajtura për pronarin e tyre në dëm të tij. Këto pasuri u mbasin për shkak të një pune të keqe, dhe kështu në duart e birit që ka lindur nuk mbetet më asgjë. Ashtu si ka dalë nga barku i nënës, kështu lakurish do të kthehet për të shkuar si pati ardhur, pa marrë gjë nga mundi i tij që mund ta marrë me vete. Edhe kjo është një keqje vajtueshme që duhet të shkojë pikërisht ashtu si ka ardhur. Dhe çfarë përfitimi ka se është munduar për erën? Përveç kësaj ai ha çdo ditë të jetës së tij në errësir dhe ka shumë hidhërime, sëmundje dhe telashe. Ja çfarë kuptova. Është e mirë dhe e përshtatshme për njeriu të hajë, të pijë dhe të gëzojë të mirë në gjithë mundit të tij në diell, ndër ditët e jetës që Perëndia jep, sepse kjo është pjesa e tij. Çdo njeriu të cilit Perëndia jep pasuri dhe të mira, dhe të cilit i jep gjithashtu mundësinë të gëzojë ato, të marrë pjesën e vet dhe të gëzojë mundin e tij. Kjo është një dhuratë e Perëndisë. Në fakt ai nuk do të kujtojë shumë ditët e jetës së tij, sepse Perëndia i përgjigjet me gëzimin e zemrës së tij. Predikuesit, kapitulli 6. Është një keqje tjetër që kam parë në diell dhe që është e përhapur midis njerëzve. Dikujt Perëndia i ka dhënë pasuri, të mira dhe lavdi, dhe nuk i mungon asgjë nga gjithë ato që mund të dëshiroj. Por Perëndia nuk i jep mundësinë t'i gëzoj, por i gëzon një i huaj. Kjo është kotësi dhe një keqje e madhe. Nëse dikujt i lindi 100 bijë dhe jeton shumë vite dhe të shumë kanë ditët e viteve të tij, por shpirti i tij nuk ngopet me të mira dhe nuk ka as varr, mund të them se një dështim është më i lumtur se ai, sepse ka ardhur më kohë dhe po ikën në terr, dhe emri i tij është mbuluar nga terri. Edhe sikur të mos e ketë parë asnjëherë diellin, megjithatë ka më shumë pushim se tjetri. Po, edhe sikur të duhet të jetonte 2 herë 1000 vjet, por pa mundur të gëzojë të mirat e tij. A nuk mbarojnë të gjitha në po atë vend? Tërmundi njeriu të shpërgojën e tij. Megjithatë reksi i tij nuk ngopet kurrë. Ç'përfitim ka i urti mbi budallan? Ç'përfitim ka i varfri në rast se dita ecë përpara njerëzve të gjallë? Është më mirë të shikosh me sy se sa të endesh me dëshirën. Edhe kjo është kotësi dhe një përpjekje për të kapur erën. Ajo që është, prekoj është quajtur me emrin e vet, dhe dihet se ç'është njeriu, dhe që nuk mund të hahet me atë që është më i fortë se ai. Duke qenë se ka shumë gjëra që shtojnë kotësinë, çfarë përfitimi ka prej tyre njeriu? Kush e di në fakt ç'është e mirë për njeriu në këtë jetë, gjatë tërë ditëve të jetës së tij të kotë që ai kalon si një hije? Kush mund t'i thotë njeriut çfarë ka për të ndodhur pas tij në diell? Predikuesit, kapitulli 7. Një emër i mirë përqehet më tepër se një vaj parfumuar, dhe dita e vdekjes është më mirë se dita e lindjes. Është më mirë të shkosh në një shtëpi ku mbahet gjithë sesa të shkosh në një shtëpi ku ka festë, sepse ky është fundi i çdo njeriu, dhe kush rron ka për të vënë mend. Trishtimi është më i mirë nga gazi, sepse përpara një fytyre të trishtuar, zemra bëhet më e mirë. Zemra e urtit është në shtëpin ku mbahet zi, por zemra e budallënve është në një shtëpi të gëzuar. Është më mirë për dikë të dëgjoj qortimin e të urtit, sesa të dëgjoj këngën e budallënve. Sepse ashtu siç është kërcitja e shkurrave në një tenxhere, kështu është e qeshura e budallait. Edhe kjo është kotësi. Me siguri shtypja bën të pamend njeriu në urt, dhe dhurata bën që të mbas arsyeja. Më mirë fundi një gjëje se fillimi i asaj, dhe më mirë ai që ka frymë të durueshëm, se ai që ka frymë krenar. Mos u nxiton në frymën tënde të zemërohesh, sepse zemërimi gjen stres në gjithë të budallënve. Mos thuaj, si është e mundur që ditët e kaluara ishin më të mira nga këto, sepse nuk është urtësi të bësh një pyetje të tillë. Dituria është e mirë bashkë me një pasuri dhe sjell përfitime atyre që shohin diellin. Sepse dituria është një mbrojtje ashtu siç është paraja. Por e përsia diturisë qëndron në këtë. Dituria i bën të jetojnë ata që e zotërojnë. Konsideroje veprën e Perëndisë. Kush mund të drejtojë atë që ai ka bërë të shtrembër? Në ditën e bollokut i gëzuar, por në ditën e fatkeqësisë mendoi thellë. Perëndia ka bërë si njërin ashtu dhe tjetrën, me qëllim që njeriu të mos zbuloj asnjë nga ato që do të ndodhin pas tij. Pashë çka në ditët e kotësisime, ndodh që i drejti të vdes në drejtsinë e vet, dhe që i pabesit të jetoj gjatë në ligësinë e tij. Mos i tepër i drejtë as i urtë jashtë mase. Pse kërkon të shkatërrohesh? Mos i tepër i keq dhe mos u trego budalla. Pse kërkon të vdesësh para kohësate?
është mënyrë që ti të kapësh pas kësaj gjëje dhe të mos heqësh dorë prej saj, sepse ai që ka frikë Perëndin do të shmanget tërë këtyre gjërave. Dituria e bën të urtin më të fortë se 10 të fuqishëm në një qytet. Nuk ka në fakt asë njëri të drejtë mbi tokë që e bën të mirën dhe të mos më katoj. Përveç kësaj mos u vërveshit tërë fjalëve që thuhen, që të mos mallkohesh nga shërbëtori yt, sepse zemra jote gjithashtu e di që ti veti ke mallkuar shumë herë të tjerët. Unë jetova të gjitha këto gjëra me dituri. Thash, do të bëhem i urt, por dituria është mjaft larg nga unë. Një gjë që është kaq larg dhe kaq e thellë, kush mund ta gjej? Atëherë vura zemrën time të njoh, të hetoj dhe të kërkoj diturinë dhe shkakun e gjërave dhe të njoh ligësinë e marrëzisë dhe budallëllokun e marrëzisë. Dhe gjeta një gjë më të hidhur se vdekja. Ngruan zemra së cilës është shkurt dhe gratë dhe duart e së cilës janë pranga. Kush i pëlqen Perëndisë i shpëton asaj, por mëkatari do të kapet nga ajo. Ja, ajo që gjeta, thot predikuesi, duke shqyrtuar një për një gjërat për të gjetur shkakun e tyre. Atë që unë po kërkoj ende, por nuk e kam gjetur. Një burr ndër 1000 gjeta, por një grua në mes gjithatyre nuk e gjeta. Ja, vetëm këtë gjeta. Perëndia e ka bërë njeriu të drejtë, por njerëzit kanë kërkuar shumë marifete. Predikuesit, kapitulli 8. Kush është si urti? Kush e njeh interpretimin e sendeve? Dituria e njeriu të bën që të shkëlqejë fytyra e tij dhe ndryshon shpërsinë e fytyrës së tij. Unë të jap një këshill. Respekto urdhrin e mbretit për shkak të betimit të bërë Perëndisë. Mos u nxito të largohesh nga prania e tij dhe mos ngulkon në një gjë të keqe, sepse ai bën të gjitha gjërat që i pëlqejnë. Në fakt fjala e mbretit është e fuqishme. Dhe kush mund t'i thotë çfarë po bën? Kush respekton urdhrin e tij nuk do të postojë asnjë të keqe. Zemra e njeriu të urtë di në fakt të dalloj kohën dhe gjykimin, sepse për çdo gjë ka një kohë dhe një gjykim, dhe ligësia e njeriu rëndon shumë mbi ta. Sepse ai nuk e di çfarë ka për të ndodhur. Kush në fakt do t'i tregojë si do të vënë gjërat? Nuk ka njerëz që të ketë pushtet mbi frymën për ta përmbajtur, apo të ketë pushtet mbi ditën e vdekjes. Nuk ka leje në betejë, dhe padrejtësia nuk mund ta zhvetojë atë që e kryen. E pa shtër këtë gjë dhe vura mend për të gjitha gjërat që bëhen në diell. Ka një kohë ku një njerëz sundon mbi një tjetër për ta dëmtuar. Pastaj pa shtë pabesët që varrosën, të cilët kishin hyrë dhe kishin dalë nga vendi i shenjtë. Edhe ata ishin harruar në qytetin ku kishin bërë këto gjëra. Edhe kjo është kotësi. Sepse vendimi kundër një veprimi të keq nuk zbatohet më një herë. Zemra e bijve të njerëzve është mbushur nga dëshira për të bërë të keqen. Edhe nëse mëkatari bën 100 herë të keqen dhe zgjat ditët e tij, megjithatë, unë di që do të kenë të mirën ata që kanë frikë nga Perëndia, që kanë frikë para tij. Por nuk ka të mirë për të pabesin, dhe nuk ka për të zgjatur ditët e tij si hija, sepse nuk ka frikë përpara Perëndisë. Është një kotësi që ndodh mbi tokë. Ka njerëz të drejtë që trajtohen ashtu sikur i përket veprës të pabesëve, dhe ka të pabesë që trajtohen sikur i përket veprës të drejtëve. Kam thënë që edhe kjo është kotësi. Kështu lëvdova haren, sepse nuk ka gjë më të mirë për njeriu në diell se të hajë, të pijë dhe të jetë i gëzuar, sepse kjo i mbetet në mundin e tij gjatë ditëve të jetës që Perëndia i ka dhënë në diell. Kur unë vura zemrën time të njëjtë diturinë dhe të mendoj për pjekjet që bëhen mbi tokë, edhe kur dikush nuk i lë të pushojnë sytë ti as ditën as natën, atëherë pas gjithë veprën e Perëndisë, që njeriu nuk mund të arrijë të zbulojë të gjitha ato që bëhen në diell, sepse edhe sikur njeriu të mundohet duke kërkuar, nuk arrin të zbulojë. Edhe sikur i urti të thotë që e di, nuk është në gjendje të zbulojë. Predikuesit, kapitulli 9. Kështu unë mendova gjithë këtë në zemrën time për të kërkuar ta qertësoj, që të drejtat e të urtë dhe veprat e tyre janë në duart e Perëndisë. Njeriu nuk njeh as dashurinë as urrëtitjen. Gjithçka është para tij. Çdo gjë ndodh në mënyrë të njëjtë të gjithëve. I njëjti fat prej të drejtin dhe të pabesin, të mirin, të pastrin dhe të papastrin, atë që ofron flime dhe atë që nuk i ofron. Si i miri është edhe mëkatari, dhe ai që betohet si ai që ka frikë të betohet. Kjo është një gjë e keqe që bëhet në diell. Të gjithë kanë të njëjtin fat, dhe përveç kësaj zemra e bijve të njerëzve shpëton ligësi dhe marrëzia qëndron në zemrën e tyre përderisa jetojnë. Pastaj shkojnë të vdekurit. Përderisa njeriu është i bashkuar me gjithë të gjallët e tjerë ka shpresë, sepse një qenë i gjallë vlen më tepër se një luan i ngordhur. Të gjallët në fakt e dinë se kanë për të vdekur, por të vdekurit nuk dinë asgjë. Për ta nuk ka më asnjë shpërblim, sepse kujtimi i tyre harrohet. Edhe dashuria e tyre, urrëtia e tyre dhe smira e tyre janë zhdukur tashmë. Dhe ata nuk do të kenë asnjë pjesë në të gjitha ato që bëhen në diell. Shko, ha bukën tënde me gëzim dhe pi verën tënde me zemër të gëzuar, sepse Perëndia i ka pëlqyer veprat e tua. Rrobat e tua qofshin të bardha në çdo kohë dhe vaji të mos mungoft kurrë mbi kokën tënde. Gëzoj jetën me gruan që do për të gjitha ditët e jetës tënde të kotësisë, që ai të ka dhënë në diell për të gjitha ditët e kotësisë, sepse kjo është pjesa që të takon në jetën në mundin që kryen në diell. Tërë ato që dora jote gjen për të bërë, bëj me gjithë forcën tënde, sepse në Sheol ku po shkon nuk ka më as punë, as mendim, as një uri dhe as dituri. Gjithashtu, pash në diell që vrapimi nuk fitohet nga ai që është i shpejtë, as betejë nga të fortët. As buka nuk u shkon të urtëve, as pasurit njerëzve të zgjuar, as favori atyre që janë të shkathët,
por të gjithë gjërat u ndodhin sipas kohës dhe rastit, sepse njeriu nuk e njeh orën e tij. Ashtu si peshqit që kapin në një rrjet mizore, dhe si zogjë që kapin në një kurth, kështu bitë njerëzit kapin në kurth në kohën e fatkeqësisë, kur ajo bie papritur mbi ta. E pash edhe këtë shembull të dituristë në diell të Muduk i Madh. Ishte një qytet i vogël me pak njerëz brenda. Një mbreti i madh doli kundër, e rrethoi dhe ndërtoi bastione të mëdha. Por gjendi në të një njerëz i varfër dhe i urtë, i cili me diturinë e tij e shpëtoi qytetin. Megjithatë, asnjëri nuk u kujtua për këtë njerëz të varfër. Atëherë unë thash, dituria vjen më shumë se forca, por dituria të varfrit për buzët dhe fjalët e tij nuk dëgjohen. Fjalët e të urtëve që thuan shtruar dëgjohen më mirë se britmen të atij që sundon mbi butallënt. Dituria vjen më tepër se armët e luftës, por një mëkatar i vetëm shkatërron një të mirë të madhe. Predikuesit, kapitulli 10. Mizat e ngordhura i qelbin vajin e parfumierit. Kështu pak marrzi prish vlerën e dituristëve të lavdis. Zemra e urtit është në të djathtë të tij, por zemra e budallajit është në të majtë të tij. Edhe kur budallaji ecën rrugës, arsyeja i mungon dhe u tregon të gjithëve se është budalla. Nëse zemrimi i një mbreti ndizet kundër teje, mos e lër vendin tënd, sepse gjak ftohtësia i fashit fyerjet edhe kur janë të rënda. Është një keqje që kam parë në diell, një gabim që vjen nga një qeveris. Marrëzia është vënë në detyra të larta, ndërsa të pasurit ulen në vende të ulta. Kam parë shëbëtor mbi kuaj dhe princa të ecin me këmbë si shëbëtor. Kush çel një grop mund të bjerë brenda dhe kush rrëzon një mur mund të kafshohet nga një gjarpër. Kush është vendos gur mund të plagoset dhe kush çan drut vjet në rrezik. Nëse sapata topitet dhe nuk mprehet, duhet të përdoret me më tepër forcë. Por dituria ka hapësinë t'ia dalë gjithë një mbar. Nëse gjarpri kafshon sepse nuk është më gjepsur, magjistari bëhet i kot. Fjalët e gojës së të urtit janë plot hir, por buzët e budallajit e shkatërrojnë. Fillimi i ligjëratës së tij është budallallëk dhe fundi është marrëzi e dëmshme. Edhe sikur budallaji të shumoj fjalët e tij, njeriu nuk di se çfarë do të ndodhë. Kush mund t'i thotë çfarë do të ndodhë pas tij? Lodhja budallajit e raskapit, sepse ai nuk di as si të shkojë në qytet. Mirë ti, o vend, mbreti të cilit është një fëmijë dhe princat e tij ashtrojnë që në mëngjes. Lum ti, o vend, që ke mbret nga një soj fisnik, dhe princat që hanë në kohën e dur për të vënë në vend forcat e tyre dhe jo për t'u dhëvur. Për shkak të përtacisë, trarët e shtëpisë rrëzojnë dhe gjerbon për shkak të plagështisë së duarve. Një banket shtrohet për t'u dëfryer dhe vera jep gazjetës, por paraja i përgjigjet çdo nevojtari. Mos mallko mbretin as me mend, as mos mallko të pasurin në dhomën tënde të fjetjes, sepse një zog i qelbit mund ta çojë larg zërin tënd, dhe një zog që fluturon mund ta bëjë të ditur këtë gjë. Predikuesit, kapitulli 11. Hidh bukën tënde mbi ujrat, sepse pas shumë kohe do ta gjesh përsëri. Jepu pjesë 7, mendje dhe 8 vetave, sepse ti nuk e di se çfarë fatkeqësie mund të të ndodhë mbi tokë. Në rast se rreti janë plot me shi, e derdhin mbi tokë. Dhe në rast se një trupi bie në jug apo në veri, ai mbetet aty ku bie. Kush e ka mendjen të era nuk ka për të mbjellë dhe kush e rri e shikon rreth nuk ka për të korrur. Ashtu si ti nuk njeh rrugën e erës dhe mënyrën si formojnë kockat në barkun e gruas me barr, kështu ti nuk e njeh veprën e Perëndisë që bën gjithçka. Mbjellë farën tënde në mëngjes dhe në mbrëmje mos lër dorën tënde të pushoj, sepse ti nuk e di se cila nga të dyja do të dalë më mirë. Kjo apo ajo, apo do të jenë të mira që të dyja. Drita është e ëmbël dhe është diçka e këndshme për sytë që shohin dielli. Edhe kur një njeri të jetojë shumë vjet, le ti gëzoj të gjitha, por le të mendoj edhe për ditët e territ që do të jenë të shumta. Të gjitha ato që do të ndodhin janë kotësi. Gëzohu pra, o i ri, në rinin tënde. Le të gëzohet zemra jote në ditët e rinisate. Ndi që edhe rrugët e zemrës sate dhe pamjen e syve të tu, por dije që për të gjitha këto gjëra Perëndia do të thërrasë në gjyq. Eliminon nga zemra jote trishtimin dhe largon nga trupi dhëmbjen, sepse rinia dhe mituria janë kotësi. Predikuesit, kapitulli 12. Por kujto krijuesin tënd në ditët e rinisate, para se të vinë ditët e këqija dhe të ardhin vitet për të cilat ke për të thënë. Nuk di asnjë kënaqësi në to. Para se të errësohet dielli, drita, hëna dhe yjet, dhe të kthehen rreth pas shiut. Në moshën gjatë të cilës rojtarët e shtëpisë dridhen, njerëzit e fortë përkulen, ato që bluajnë nuk punojnë më se kanë mbetur pak, ata që shikojnë nga dritaret e rrësohen dhe portat mbi rrugë mbyllen. Kur pakësohet zhurma e mokrës, dikush çohet me këngën e një zogu, dhe gjithë bija të këngës dobësohen. Kur dikush ka frikë nga lartësitë dhe nga tmerret e rrugës, kur bajamja lulëzon, karkaleci është një peshë dhe dëshira paksohet, sepse njeriu shkon në banesën e tij të përjetshme dhe qaramanët të enden rrugëve. Kujto krijuesin tënd, përpara se të kaputet kordoni prej argjendi, të thyet vazoja prej ari, të thyet shtambat e burimi dhe të bëhet cop-cop çikriku në pus. Dhe plurit i kthehet tokës siç ishte më parë dhe frymat i kthehet Perëndisë që e ka dhënë. Kotësi e kotësive, thot predikuesi. Gjithçka është kotësi. Predikuesi, përveç se ka qenë i urtë, i ka mësuar gjithashtu popullit dijen dhe ka peshuar. Ka kërkuar dhe ka renditur një numër të madh fjalësh të urta. Predikuesi është përpjekur të gjejë fjalë të këndshme. Dhe gjërat e shkruara janë të drejta dhe të vërteta.
Fjalet e të urtëve janë si osten dhe ato që mbledhin njerëzit e ditur, janë si goshtat të ngulura mirë. Ato jepen nga një bari vetëm. Biri im, ruhu nga çdo gjë që del jashtë kësaj. Shkruhen shumë libra, por nuk mbarohet kurrë kjo punë. Dhe studimi i tepërt e lodh trupin. Të dëgjojmë, pra, përfundimin e gjithë ligjëratës. Kifri nga Perëndia dhe respekto urdhërimet e tij, sepse kjo është tërësia e njerëzit. Sepse Perëndia do të vërtet gjykojë çdo vepër, edhe çdo gjë që është shehur, qoftë e mirë apo e keqe.